votuan. Por, por, tani, unë po them prap nuk bëhem broj, për opozitën, absolutisht edhe për të dhe mere që është në opozitë, apo çdo politikanë tjetër, por po them prap, edhe këte kam bindje, sepse unë nuk i hyj analizë prova dhe në thelësi, sepse në fundit do të dish të ke lezuar dosin, të shikos dosin, ke që informacion shumë sa, këtë cilit unë nuk e kam. Por ama ka një gjë, në momente që ti zinxhiri në opozitës të gjithë e burgos kokat opozitës, drejtues opozitës, çka rëndësia, kush është Berisha, kush është Meta, apo kush është Dashi, apo kush është tjetri tjetri. Dhe ti vazhdon që pjesa e majorancës, të cilët ton mund ta lodojnë që ton janë arrestuar nga majoranca. Po po, janë arrestuar Bruna, po janë arrestuar që është bërë mullar, ka arrit deri këtu edhe nuk ka çati bëjnë. A kupton? Edhe edhe çikosh rasti që arrestimi i bëhet Metës, pa u tret nga stomaku i qytetarëve, të qytetarëve shqiptarë, rasti i deputetit të majorancës së Partisë Socialiste, të cilët që shangjuam, që lexuam, çfarë doli në media, që bëj fjalë me banda, me krim organizuar për vota, për mënyrën e ndikimit e shumë gjëra tjera, edhe pa mahushin 24 orë ose 12 orë arrestohet me zoti Meta për të mbyllur edhe këtë dhe vëmendje përqendrohet totalisht në një krah tjetër. Pra ka një regji, ka një metodikë të cilët mund prishin deri të hënën, javë, ose mund të kishte bërë edhe më përpara, më përpara dhe mund të ndodhe kjo e dyta. Pra leshihet hidhur dhe regjina drejtësia zoti Sula. Dgjoj. Nëse është nga drejtësia, këtë nuk dita them, sepse kemi edhe një deklaratë spak, nuk i dalim brojtje në atoj formë, që thot edhe vendimi i arresti mund të qëllë më përpara, edhe është zbuluar ato ditë, ose do duhet të ekzekutoj mas 3-4 ditësh më kur ka dalur, këtë nuk e di do duhet parë, por nëse e bën edhe spaku, të cilë nuk nga mbështetur, atë do të ishte një turpizi, në tresi, pse do të ishte turp? Do të ishte turp, sepse po them që atëherë leshije këtë gjithë qytetarët edhe rritet perceptimi qytetarëve që është tjetë gjë politika, tjetë gjë provat, dhe nëse ti qytetarëve ke perceptimin që bën diferenca dhe godet kreatë opozitës edhe bën këto për të mbuluar një skandal më të madh të cilët është arrestuar një majorancës, kjo pasaj leshije shumë të hidhur dhe kreon diferencat më dhaja dhe kreon shumë impact negativ në raport në drejtim edhe me spakon me GKO-n, a kupton? E qartë. E ndërsa ju edhe diçka e fundit, sepse nuk duat ju marrë dhe më shumë kohë, jeni në automjet në këto momente, ndërsa ju kërkoni, pra Partia Demokratike kërkon mbështetjen e ndërkombëtarëve, dy drejtuesit kryesor të opozitës, zoti Berisha në arrest shtëpie, zoti Meta në arrest në burg, çfarë impakti do të ketë kjo për opozitën? Jemi disa muaj para zgjedhjeve, zoti Sula. Bruna, unë do ju garantoj, nga informacionet që kam, nga kontaktet që kam, majorantët dhe zotë Rama, këtë për i kthehet dhe bumerang, sepse është lartë qenja e një jetimi me dhënje një vendimi edhe me deklarimi fajtor edhe të një vendim formës prerë, sepse kemi parasysh prezumimi i pavajsis dhe një vendim të formës prerë, një vendim gjukatë, që temi qartë, konfirmohet nga gjithë nivellit e gjukatës, edhe këshu që nuk kam për të përfunduar asë për zotin Berisha, asë për zotin Meta, asë për këdo tjetër, që temi qartë të opozita, nëse do kjetë procesat e tjera për antarë të opozitas, sa kupton? Por, po them, në praktë zjedhime dhe në këto momente, në një kohë që mundohesh të godasësh zinxhirin e opozitës dhe t'i hapësh rrugën, majorancës dhe zotit Rama, pasa kjo mban erë të keqe. Dhe për këte, mua kjo më shqetëson shumë, sepse e ka patur mundësin, kohën, një vitë për para, dy vitë për para, apo mund t'a kje dhe mazë 6 muesh, sepse tu janë, mund të vazhdojnë jetimet. Por nëse do nodhe që për antarë të majorancës bënd kalkulime të cilët edhe për veprat të cilët ato kanë qenë për zjedhjet 2021 për tjetër dhe mas 3-4 vitesh dhe nuk i arreston dhe i arreston në fund, apo i lem mas zjedhjeve dhe provodoj zjedhjet dhe elementet dhe bandë kriminale dhe apo antarë apo politikan dhe pastaj i merë në përgjësi penale, kjo të regon pra që ka selektivitet dhe kjo mua më shqetson. Do të jemi të barabartë për paraligjit kushdo qoftë në mënyrë absolute as dhe njëri politikan i majtë apo i djatë. Tani marim një rast tjetë në cilit është, po themi bomba ose po themi mina mësaha që ka ngellu në dorë spakut, është e nërqati dhe skaj Bruna. Unë nuk i dalë mbrojtje për asë një të opozitës, duke filluar nga vetja ime dhe kushdo. Që pun kanë politikanët, që pun kanë
ministra që punë ka kryetar bashkia, për çdo qoftë, prokuror, për gjyqtar, të marrin telefonat kriptuar, të përdorin për korrupsion, edhe për kontakt me bandat me krimin organizuar. Do duhet që spaku do i bëte një shërbim të madh shoqërisë. Edhe kjo do ishte, do të prisin edhe Dashi dhe tjetrit dhe Bruna. Apo e bën? Do ishte që mas nuk po e bën. E po nga studia ju e kam bërë thirrje. Do ishte e moraxhë, do ishte kjo, mjafton të edhe sikur mos dalin të publikoshin, emrat e personave, politikanëve kudo që ka përdorur, e në çati ka përdorur Skyn, sepse qysh këtu tregon pra që politikisht edhe për qytetarët del pasaj se kush janë personat të cilët janë të përfolur dhe janë të lidhur me bandën e krimit organizuar apo me veprim kriminale, me korrupsion, se sa të tjerët. Pse do të kemi frikë? Unë po them, një antar i moçat, kush do të qoftë, ke turp nëse do të ketë përdorur një telefon të tillë, apo ketë patur kontakte me krimin organizuar, nuk mund ta imagjinoj dot. Më duket e pa imagjinueshme gjë të tillë. Sinqerisht më duket e pa imagjinueshme. Nëse ka shumë të lehtë që spaku ta bëjte minimumi i publikimi i listës, pastaj le të vazhdojnë zbardhjet, le të vazhdojnë hetimet, le të vazhdojnë. Sepse mund të presi hetimi një personi, po dy personi, kurse kjo është shumë e rëndësishme. Nuk do ketë vlerë pasaj që personi të cilin jam të lidhur me këto veprim kriminale, edhe të jenë politik, të vjedhin zgjedhje pra, të mbledhin vota në mënyrë të pisët, edhe pasaj të ndihmojnë dhe majorancën për vota, edhe në fund pasaj, ku ishte spaku atëherë për para? A kupton? Në një kohë që spaku do kredit për thamë, për sa i përket zgjedhjeve, do duhet që ta bëjë këtë gjë. Se personat të cilët lidhur me këtë veprim kriminale do jenë pjesë e listave zgjedhore apo politikës për fushatë elektorale. Ju falenderoj shumë zoti Sula që ishit në ADYSCNN për zhvilluar këtë bisedë së bashku. Faleminderit shumë për kohën tuaj, udhëtim të mbar. Ju kujtoj më falni edhe për kushtet jo shumë komode, por ja këto rrethana ishte. Rëndësi ka për ne që zhvilluam këtë bisedë dhe unë ju falenderoj shumë që u treguat i gatshëm. Faleminderit gjithë. Faleminderit.